si mos me pas malësia madhe një shpi kulturët, si mos me pas malësia madhe një bibliotek, si mos me pas malësia madhe një muzeum, ku do t'i qojmë në këto vlera? Ne kena shkrua, po ku me qo vlerat? U ba bajza, më rëkullisht u ba bajza nga qeveria, por qeverisi kam kërkua në intervisti kam kërkua që të ju qeveri nuk e keni kryer me kaq, as bajzën, as malësinë e madhe. Ne i kërkoj, qysh këto, unë nuk kam forcë, jam individual në këtë moment, po i kërkoj qeverisë që malësinë e madhe ta kenë afër, vinë të ulët, kam kryst mlidhin intelektual, mlidhin historian, mlidhin njës të aftë, edhe të bajnë një analizë kësaj racë që është një racë që i duhet, jo vetëm malësia vetë, për i duhet Shqipërisë.